Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Mje këtë me urdhër të prerë, nëse vuani nga këto së mundje, mos i fusni bananet në gojë. Bananet janë një burim shumë i mirë i disa vitaminave dhe mineraleve, veçanërisht kaliumit, vitaminës B6 dhe vitaminës C. Bananet janë një burim burimi miri kaliumi. Një djetë e lartë me kalium mund të ullë presionin e gjakut të njerëzit me nivellet të larta dhe përmirëson shëndetin e zemrës. Bananet janë një nga frutat më të preferuar për shumë njerës, por ato mund t'je në problem serios për një situatë kur kemi një nga së e të në fazën akute. Personat me gastrit këshilohet hanë banane për të reduktuar aciditetin e stomaku dhe rezikun e urthit, por është më mirë të shmangë një këtë frut në rast të së të zorës në fazën akute. Mjekët paralajmërojnë gjithashtu se bananet për gastritin nuk duhet të kombinohen mas një produkt tjetër dhe kombinimi i vetëm i mundshëm është me kefir, me salcë djathi, djath të freskët, qumësht ose dhe me mund, në mënyrë që të merë një përfitimet të tyre në dobit të organizmit. Bananet njënë si një frut që sjellë përfitimet të shumë për njerëzit pasi mund të ndihmoj edhe në shërimin e lojeve të ndryshmet e sëmundjeve bajamet, gjithashtu janë të njëjtët në vlera me bananet. Bananet konsiderohen një nga frutat më të shëndetshëm, kjo për shkak të përbërjeve të saj që hasen në proteina, në fibra, në vitaminën A, B6, C, kalium, mangan, magnez, folat, riboflavin, niancin dhe hekur. Ndër të tjera bananet përmbajnë edhe mbëlsues natyral si sukroza dhe fruktoza, dhe është një mbëlsues që dallohet më së miri në konsumin e saj. Banania ku do në bodë është një frut nga më të konsumuarit, ma dhje më shumë se mollë dhe portokalli. Gjithashtu, banania ofron shumë të mira për Jo vetë mollë të cjenin përfitime për organizmin e njeriut, nërto fruta hynë dhe banania së bashku me lëvore në saj. Konsumimi një banani në ditë ndihmon në lehtësimin e simptomave dhe djegjes e stomakut, ndihmon për të mbrojtur nga i farti dhe goditja në tru, Madje pas një studimi bananja ka rezultuar të jetë frut i më i mirë për uljen e rrezikut të problemeve të qelizave renale dhe mbrojtjen nga sëmundjet kronike dhe sëmundjet kardiovaskulare. Bananet janë aleati juaj i fuqishëm sidomos për personat që vuajnë nga anemia, pra ndihmojnë në furnizimin e trupit me gjak. Ky frut tropikal për ju që ushtroni palestër ose që zgjoheni në mëngjes pa energji, një ndryshe si një burim i energjisë. Kjo për shkak të përmbajtjes së vitaminave dhe mineraleve. Madje ndihmon edhe në parandalimin e ngërçeve muskulare në këtë mënyrë që njeriu të ushtrojë për një orë në palestër pas një problem. Krahas të gjitha sëmundjeve që lufton banania dhe nevojave të tjera, më rëndësishme është të përmirësoni gjendjen psikologjike tuaj në kohë kur njerëzit ndikohen edhe shumë nga faktorët fizik ose ato vizual, prandaj mos nguroni që të përfitoni nga vlerat e saj. Banania është një frut i pasur me lëndë ushqyese me fibra, vitamina, gjithashtu ajo përmban minerale dhe sheqera natyrale. Janë të shishme dhe konsumi të paktën 2 banane dhe në ditë për një muaj me radhë mund të sjellë përfitime të shumta për dhe të mira për organizmin. Ja cilat janë në disa arsye pse duhet i konsumoni. Bananet janë një frut i pasur me lëndë ushqyese, vitamina, fibra, minerale dhe sheqera natyrale. Janë të shishme dhe konsumit të pakton dy banane në ditë për një muaj e reshtë, mund të sjedhe përfitime të shumëta dhe të mira për organizmin. Ja, cilat janë në disa përityre. Lufton dhe redukton stresin. Vitamina B, e cila gjendet me shumit të bananet, ka një fuqi të konsiderueshme në luftën e stresit. Mbron shëndetin e zemrës. Bananet mund të ndihmojnë në parandalimin e presionit dhe lartë të gjakut dhe të mbrojnë nga diabeti ose sulmi në zemër. Bananet përmbajnë në natrium dhe janë në shumë të pasur me kalium i cili mbrojnë në zemërën. Bananet gjithashtu ndihmojnë në zvogëlimin e presionit të gjakut. Bananet janë një frut i pasur me lëndushqyese, vitamina, fibra, minerale dhe sheqerna naturale. Janë të shishme dhe konsumit të pak të ndy banane në ditë për një muaj me radhë, si edhe përfitime të shumëta dhe të mira për të gjithë organizmin. E atë cilat janë disa për tyre, luftojnë dhe reduktojnë stresin. Vitamina B e cila gjendën me shumit të bananet ka një fuqit dhe konsiderueshme për të luftuar stresin. Mbrojnë në zemre. Bananet mund të ndihmojnë në parandalimin e presionit të lartë të gjaku dhe t'ju mbrojnë nga goditja në tru dhe sulmi në zemër. Bananet përmbajnë në natrium dhe janë shumë të pasur me kalium i cili mbrojnë në zemrë. Bananet gjithashtu ndihmojnë në zvogëlimin e presionit dhe gjakut. Ato mbrojnë në zemrën, bananet ndihmojnë në parandalimin e problemeve do tjera të shëndetit. Studimet e kryera të të sëmurët ka në treguar se bananet ndihmojnë edhe në zvogëlimin e kapslëkut dhe të diares. Përmbajtja e lartë e fibrave ndihmojnë në përmirësimin e levizjeve të zorve. Bananet të janë edhe të pasura me element të pasur për organizmin duke shtuar energjinë. Atlete shpesh hanë bananën për të ndihmuar në rritjen e niveleve të energjisë. Bananët përmbajnë elemente të sheqerave natyrore të sarozës, fruktozës dhe glukozës përveç fibrave. Një bananë jep gjithashtu një rritje të menjëhershme të qëndrueshmërisë dhe rezistencës të trupit të njerëzit. Ulëntimet kanë treguar se dy banane në ditë sigurojnë mjaftueshëm energji për një stërvitje të fuqishme për 90 minuta. Gjithashtu bananët janë mjaft efektive edhe për shëndetin tuaj dhe trurit. Truri ka nevoj për glukos dhe kalium si lëndët djekse për të funksionuar. Bananët e fresk ta janë edhe pasur me kalium dhe glukos. Përveç kësaj një bananë me satare përmban 37% Magnes, një mineral që ndihmon në mbajtjen e trurit të përshtatshëm dhe në funksionin e plot. E lehtëson depresionin. Bananët përmbajnë hormonin e lumturisë, Studimet kanë të treguar se bananet mund t'ju ndihmojnë të kapërceni sindromën depresive. Ato përmbajnë nivele të larta të tripofanit dhe aminoacideve, një substancë që konvertohet në serotonin në trupin tuaj dhe lehtëson gjithashtu problemet tuaja të, të kujdesës. Banania është një frut jo vetëm i shijshëm, por na ofron edhe shumë përfitime shëndetësore nga të cilat do t'i përmendim në këtë video. Një banane në dietë pastron organizmin nga toksinat, mban të shëndetshëm lëkurën e lëmuar dhe ju ngre humorin. Nëse me ndoni se me ka që mbaruam, ga buheni. Jo të gjithë e dinë se bananët janë të pasur me antioksidantë të cilët, dihmojnë për të mbrojtur trupin nga radikale të lira. Bananët forcojnë në sistemi nërvor dhe ndihmojnë në umbje e peshës e lehtë. Ja një i mirë i potasiumit, magneziumit, vitaminës B6, një banane përmban 450 mg kalium, 30 g karbohidrate, 3 g fiber, 19 g sheqer dhe 1 g protein. Në këtë video, si pas dietologve, listojmë më përfitime shëndecore nga konsumimi i bananës. Êshtë një nga frutat me përmbajtje më të lartë të kaliumit që ndihmon personat që vojnë nga hipertensioni, parandalon depresionin ose gjendje në trishtuar pasi përmbajt një sasi të lartë të tripofanit, i cili më pas këthe në serotonin, një rrë që nga bëndë të ndihemi të lumtur. Një vakt ideal është i mire para palestre. Të gjithë personat që kanë probleme me gastritin ose refluksin e shpesht, mund të konsumojnë në gjdo dit për të balancuar aciditetin e stomakut të tyre, sidomos kur kalojnë orë të gjata pa konsumuar rushime. Ndajlojnë dhimbjet muskulare, pasi i përmba një sasi të madhe të lartë të kriprave, gjithashtu e eliminojnë edhe njësër përqesështë të tjera të organizmit. Banani është një frut nga më të konsumuarit në botë, më shumë se modë dhe portokallit të marat të gjitha si bashku. Bananet në veçanti janë të pasura me kalium, fiber, vitaminën C, vitaminën B6. Ato i bëjnë njerëzit gjithashtu të kene element vital për trupin e tyre dhe sigurojnë që njerëzit të eliminojnë problemet të cektuara. Ekspertët thonë se konsumimi dy bananeve në di do të furnizoj trupin me 900 mg kalium, i cili i bën mirë zemrës dhe miraton edhe mirë mbajtjen e tensionit të gjakut duke mbajtura të brenda niveleve normale. Si pas ekspertëve, balancat me skripës dhe kaliumit janë të nevojshme për të mbajtunë në kontrol tensionin e lartë të gjakut. Nivellet e lartat të vitaminës C përfitojnë nga ngrënja dy bananeve në ditë dhe fuqizojnë në sistemin imunitar dhe minimizojnë rezikun e sëmundjes. Bananet janë një frut shumë i mirë për shëndetin e stomaku dhe sistemin tretës për shkak të kaliumit që ndihmonë në rikthimin elektroliteve në tru. Vëmëndje Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zvëndësoj në këshila nga mjeku i uaj, ose ofru e se si i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra këndrëve primet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dy këtë video, do juftoja të i bunit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtetu.